Po. E kryve. Jo këtu me ti, E kryve. Po. Që kjo foto E unë nuk e di. Milloshit, unë e dije, me faktin e flas. Ajo është montazh. Ta ma kanë bo pisat e PDK-s. PDK ka burrat mirë, nuk janë krejt këqe. Se është një farë maliq, Smajli është burr, ani Po. pse me PDK? Pisat, argat e Serbijës, kopilat e shkive kanë bo atë montazh, jo veç mu, ja kanë bo edhe Vjosa Që një Osmanit. tjetër ta kam po, këshër, këshër. Po nga bre, Po, qërë. o, ata janë profesionista për montazh. Që? Ja kanë bo edhe Vjosës, ja kanë bo edhe Hashimit, se unë nuk rej. Jo për Vjosën se kanë keq. Ja prit. Ja kam bo, edhe Maliqit Hashimi. ja kam bo një. Nga bre, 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 bre. montazh është ajo. Ja, ja, s'është. Ja, ja. Këtu mirë se do herë kum dhirë një dy muj kum hecë Nga bre, nga hej, më shtë Mirë, zotmin. po, mirë sa drejt. Dy muaj kum dhirë Albinin, Po. sa kum morë kuaj, kum morë vesh mund të dukur. Po, O Hashimi. Maliq, e patëm fjallën montazh që ma kanë bo fotografinë e Milloshit. Po. Hashimi nuk nëse du, se i ka bo shumë gabime. Hashimi nuk fotografohet me shajkaj qetnikve, kur, po ja kanë bo kriminelat, pisat e LDK-s ose vetvendosët. A që ke Hashimi? Ktheja kamerës. Ku kamera? Se e kamera. Po, po, kjo shihet si falso. A o falc? Po. Po, po, falso, fac, thash. fac. Inteligencë artificiale. Ja, edhe dorën Kamera të, nëse të mund është- përshëndetje Ka kanë- kamera. Kjo është montazh. Babjak, qa ashtu? Turpi ma i madh i atij që i ka bon këtë Aj, vend. unë e thash që pisat, idiotat e PDK-s, kopilat e shkive PDK-s më kanë bo mu montazh Milloshin, se në qatë foto e kum pasht Adem Demaçin, ka ardhë 1990-ën, kur janë konë Helmivet, ma vizitue vajzën e Helmune, edhe në ram e kum vnue. Tash, një nep, mas lufte, Ditëlindjen ma ka urue, që gjysh që i këna pas fotografien e Adem Demaçit edhe, nga. E në qatë fotografi e kanë montue fotografinë e Milloshit. Kë tha, më ka thonë njoni dje me shpion. Në Facebook, Facebookin e lexon bota. Shukrët Koceri kon shpion, o fotografu Milloshin. O burra, me pas konë në shpion, me pas fotografinë e Milloshit. 1991-shën, mu ferizajmë një edhe bota, një pjesë e madhe, me pas konën me Millosh, me pas konë me fotografit Millosh, me pas post, me pas konën në shpion, 1991-shën shkisëm këshin largu pej bonke, veç 13 vetë, veç 13 vetë në kanë pas largu pej bonke, po tash, kjo din qysh i bjen, unë e ti kena ardhë Po, të Sadria. Nesër, mund e dikush me thonë, Sadri dhe Shukri ishin konë, në Graçanis me një televizion të shkive. A fakte nuk ka. Edhe kjo. Kjo është montazh se as nuk e kom pas. Kur fotografinë e Milloshit, familja jem. Kur sa marrë me shki. 1878-ën babgjyshit tem ja kishin masakrue 11 antarë familjes. Prindit edhe e basa... Vllazën mos. Po, Babgjyshit tem 1878-ën. I vetmi babgjyshi jem i kish shpëtu asaj masakre, 14 vjet i kish pas, edhe kish ik. Edhe tash ty nga, ty ik, ty kajt, i bashkohet një gru. Qa kibe që po ka një plak? Oh, mi vrajtën, print e krejt. A një shka, ti pas ke pshtu. Po qka bojo? Hajde se jena të shkue më hagjer në Kosovë. Babgjyshi jam i kish pas 14 vjet, kur ja kanë masakrue familjen. Unë me paskon me Milloshin, me paskon shpion, natën ishën, kur s'më kishin largu për pune, e kryva. E vërtet. Basa Maliq, çka mendoni ju çfarë të mira i ka sjell Albini Kosovës? A ma shumë Albini a Hashimi i ka sjell të mira Kosovës? Albini që 5 vjet i ka sjell shkatërrim shtetit edhe popullit. Që tash të shkoj në Armeni. Kur kush të bën ke hesap, të je kryeministër në detyrë, as ki parlament, as ki qeveri. A? Me këtë tonë shkoj. A? Hashimi, edhe në luftë, në shpi tem, u konë, unë s'im konë në shpi, Po. unë im konë në Zvicër. Edhe në Dremjak e kam kasetën e videos me Rombujën edhe me Agim Çekin, do është omra, ky del në tarracë si princ Said Hashimi e kam video kur dush ta çoj. Edhe kur dolën me heca.